Shikues të nderuar të Syri Televizion, kam kënaqësinë dhe nderin e veçantë të jem afër profesorit Edmond Tupja për një libër të ri që ka sjell për lexuesit shqiptar në këtë panajir, për librin Çadrat, një libër që përmban skica të shkurtra apo siç ai e quan tregime të shkurtra. Për të mësuar më shumë për librin, ne do të zhvillojmë një bashkëbisedim me profesorin. Profesor, së pari, kënaqësi çdo herë që zhvillojmë së bashku një intervistë. Ka dy arsye pse mezi e pres këtë periudhë kaq të bukur të nëntorit. E para është për librat, e dyta është se gjithkohë çdo herë ju shoh fuqi plot kur endeni në stand edhe kur bashkëbisedoni me lexuesit tuaj për përkthimet e për librat tuaj. Faleminderit për vlerësimin. Ndihemi mikluar. Do më thonë, ka rrezik të më rritet mendja, por me përvojën që kam nga jeta, mendja ime nuk rritet më, që po plaket bashkë me mua. Profesor, libri fundit që sillni për lexuesit, që sapo ka njohur dritën e botimit, është libri Çadrat. Çfarë përmban ky libër edhe pse erdhi tani? Më kishit thënë prej kohësh që e kishit në plan, kishit menduar që ta sillnit dhe u finalizua tani më për lexuesit në panajër. Në një rastësia kthehet në burim frymëzimi. Pa pasur mendjen fare, një ditë para se ta shkruaj librin, një ditë shkoj para se të thoj aty që kisha ndërmend mund të flasim me ti apo jo, që ndërmend të shkruaj një libër për Çadrat, shkoj në një institucion kulturor, një veprimtari lidhur me përkthimet dhe binte shija ditë dhe e shkunda Çadrën jashtë nga pikat dhe prapë ishte lagur dhe kur hyra pranë sallës ku zhvilloi veprimtaria në fjalë pash një qoshe, një çadër të hapur dhe aty pranë një tavolinë ku punonte një nga pjesëtarët e institucione. U afrova atje, dhe të tyri mishë i thash, mirë mjesë po e po, i thash, a mund të dhe qatën time, pra në kësaj qatës suaj, qatëra ime ishte mashkullore, ishte qadri, jo qadra, ishte e zezë. Ka e po, profesor, po, edhe unë e vura aty, qatërën, pra në, 300 metra, 3 kishë lërë, kishë të vëndë. Filloj veprimtaria, u diskutua, u folën, e gjitha të maroj. U më vajtë të marë qadrën, kur shofë që qadra e i me zezh, kishte kërcër lehtas mbi qadrën e kuqe. Pa, sa, në dy tre kishtë. Edhe, a vë thësh, të dy qadrat, për ndihen mirë me jetë edhe. Po po kanë dashuri, edhe, kjo është piknisja. Edhe, tregimi i parë, proza e parë e shkurtër, janë proza të shkurtra. Dashuri Çadrash. Po, a quhet Dashuri Çadrash. Dhe kështu, pastaj fillova, kërkova në bibliotekën e trurit tim, momentet, jo, në bibliotekën, në kujtesën ime, kërkova episode me qadra, duhet gjeja, dhe pa nga pak u ftillua, vinin qadrat që përdorim për të mbrojtur nga shiu. Qadrat që qadrat kur bënim shërbimin ushtarak këto zborët e këto qadrat më dha. Po histori qadrash. Në një familje kush e përdorte qadrën, çfarë bënte, ç'as bënte. Kudo do janë gjithë këto skica, duhet të janë 30 skica më pak në këtë ditë. A më shumë se di si kam numëruar. Ka histori qadrash. Nga më ndryshme. Deri të kujtimet e mija të fëmiris, deri të misori që të gjuar për qatrat, deri të mërëme e maturës qatrësime, e klasësime, ka dhe atë një qatër, e tjera, e tjera. Këtë do të jeni qatëra? Hajtësa, rëzik, shiu, për të bjerë dhe unë me vrullë, të mos më lagë mua, si u kam bërë publicitet shumë lojeve të qadrash. Si vinë kujtimet e fëmirise dhe si bëhet pjesë qadra në këto kujtime?
Natyrshëm, natyrshëm. Sigurisht, nuk është zotërgimi, nuk është një fotografi, fotografi, kopje, fotokopje, ngjarje që është në trurin tim, kujtesën tim. Po, krijuesi ka drejtë t'i limoj sa qoshe të kujtimit, të shtoj në një gjë tjetër, të shtoj në një gjë tjetër. Kështu që nuk është letërsi, diçka që e ke e bën, e fotografon, e ke fotografin e qartë në tru, edhe ti përshkruan atë që ke në tru, jo. Arti ky është. Mund të ketë diçka nga edhe nga familja ime. Atë edhe mund ta zbukuroj, mund ta nxi, varet nga humori, varet nga çfarë ku duhet dalë. Ky është frymëzimi, ky është për te frymëzimin. Frymëzimi kthehet në vepër letrare kur si një mobilje, nuk e çop druri. Me sa mentesha, ha, ka punuar më rangozi, zdukëtari. Nuk ka eqë një qka, ka zhjo, jo. Ka marrë lëndën e parë, nga lëndën e papa. Kur marrë lëndën e parë dhe e kthej në, mendoj unë, në vepër artistike, në vepër letrare. Cila nga skicat ka qenë mbase më interesantja që e keni përjetuar pastaj edhe keni shkruar? Cila nga historit e përfshira në këto skica? Shiko, të një vepër arti është, dhe më dhe, ka diçka më vete që nuk e ka një vepër arti tjetër, një libra kështë. Po, kam një kujtim nga... Kam, nuk e di këtë zjedhë, se janë gjithëm kanë ndalë nga mëndje dhe nga zemra, e kam shruar. Po kam nga fëmirja ershme, kam, nga fëmirja ershme. Kam nga shulla mesën, nga mëme maturës. Kam dhe tjera plot, por ka dhe cajura, mësaj. Ka cajura, janë fryt i manjë një mëjës, po, ka dhe kjo. Shemë, muzeu i qadrave. Ku ka pas muzeu i qadrash? Kam se dhe kam cajuru, e tjera, e tjera. Sa i kujdesshëm keni qenë profesor për gjuhën me cilën keni shkruar këto skica, nga sa ju e doni fort Shqipën? Po, po është gjuha e nënës në kuptimin që për çdo njeri gjuha më, se më thonë, gjuha më e bukur është kjo, gjuha më... Të gjitha gjuhët janë të bukura, se janë mjetë komunikimi me njerëzit e dashur familjes njerë, me nënën në radhë pa. Në shkëm të gjuha një të njeri thotë gjuha e babajt, gjuha atërore, gjuha më ta. Dhe gjuha, për futëm në fushën e gjuhësis, gjuha përsakton që në fillim, këndë vështrimin tënë të realitetit. Për shembo, nuk e di, kur themi a ju skuq në fytyrë, mund të këtë gjuhë që thonë, nuk thonë a ju skuq, mund të thonë ndryshe, mund të thonë a ju u zbehë në fytyrë, jo zbehë, se kundër ta, a ju u zverdhë në fytyrë, sepse varet nga rrethana, kur si është thënë e në parë. Kështu që, kjo vidrë edhe të emrat, për shembull, ne i themi, dikur e kemi dhe në Venedik, tani i themi Venecia. Për gjua Shqipe, e thoshe Venedik. Nuk e, ne morëm ata, ta shi kjo pëndatë rëndom në gjurën Shqipe. Kemi fjallë në Shqipe dhe marim fjallë në uaj. Kemi 3-4 fjallë Shqipe, marim fjallë të uaj. Edhe gazetartë e medjeve, qoftë të shtypit të folur, jo të shtypit të shkruar, bien viktime kësaj, marrin fjalën e huaj dhe e fusin pa pas të nevoja. Për shembull, na kanë intimiduar. Çka? Po mirë. Çe pse? Kjo fjalë që rrënja e kësaj është tek në anglisht, frëngjisht, i kanë të gjitha ato. Nuk e di në anglisht, por në frëngjisht në italisht janë. Është fjala na kanë friksuar, na kanë trembur, na kanë tutur, tuta me tutën, edhe kanë krijuar dhe një fjalë të re tani, na kanë shantazhuar, na kanë bërë shantazh, po, ka qenë shqip shantazhi, ja. Pse duhet të marr fjala ndonjë? Ose kemi bër kaq, sot kemi bër kaq hospitalizime kur ka Covidi. Po si ç'e thoni më parë, nuk kemi bër kaq shtrime në spital, kaq shtrime.
është e frikshme, ja, po, amerikanizohet gjo Shqipe. Unë shkoj Shqip, kam vizuar shumë në Shqip, shkrimtar, po e po, po edhe njerëzit e rilindjes kombëtare, jo e rilindjes biznesore të këtyre viteve të fundit. Kështu që gjua është shpirti, është nërgjegja. Unë mendoj edhe flasë, pa të folurën, mendimi do ishte, nuk e di që do ishte. Kur flasim, kemi një mesazh për tjetrin, kemi ditë shka për të thënë, një gjë për të vënë në dukje. Në një profesion, kur është një profesion, gjuhën, që gjuhën do flasim? Do flasim gjuhën bashkësisë profesionale, që të merë me vështë komunikimi. Gjuhë është, parasë gjithë është një mjetë komunikimi. Në vëndin të ndër atë parë, po, dhe mësë është gjutuaja në botë, që janë gjisha dhe është bërë gjua. E thot një filozof franco-libanes, Amin Maluf, është antar akademisë të shkencave të në Francë, a i thot në një libër, shumë interesant, thot, gjua, bota po globalizohet. Me sa duhet, gjua angleze e Shtetet Bashkuara të Amerikës, amerikane, pra, do jetë gjuaj komunikimit planetar, ndërkomtar. Por, njëri u ka edhe një gju, tjetër është gju amtare. Ajo që i ka të reguar njëri u, i ka folur për mjedisin ku jeton. Në përmet gju që marim një orit, është një gju e tjetër, është një gju e tretë, që kjo ndryshon nga individin në individ. Gjua e tretë është gjua e qënë, është duhet e një gjua e zemrës. Unë për gjua zemrë kam frëngjishtën, kam bërë frëngjishtën me Mahmud Lobratin, profesori imi, e pari i frëngjishtës, në gjimnaz, kam bërë frëngjishtën. I matë më pise shumë për Francës, në revolucionit francez, e këta edhe më mësonë se kishtë e mësua sa poezit vëllat frëngjishtën. Dhe, bajta bërë studimet, në Fransë, 6 vjetë në Fransë, në universitet, bërë dhe 2 master atje, dhe gjua i me zënë pra shfrinjështë. E kuptoj e anglishtën, edhe e flasë, edhe e lezoj, po, për të shkruar, për të përkëthyre, për këthe nga anglishtën në Shqipë, do më kështon të shumë ko, e dhe hape të gjallohet, së në. E ka mësuar, tu, e filloha të mësojnë Fransua, e përfundoha në përfundoha, s'ka përfundoha. Por nuk e flasë, kurse për njëshën, për pikën të mbaj gjallë, se një gjuhë po se fole, po se shkrojte, në fole. Profesor, leduesit me ziu presin në panajirin e librit, qëto herë ku ka aktivitete që ju e një qender, nga njëra anë si përkëthyës, por jeni sprovuar edhe si autor. Sa, po them, satisfakcion, sa ndjesi të bukura u sjell, kur leduesit vinë, u takojnë, u pyesin për librat, për përkëthimet, por dhe për librat tuaj. Qa, më duket një gjë, dhe më da nga që unë lezoj vetë shumë, me atë të një ka autor të rinjë, që të mos një mësjedhin në i poezi, në i novelli për të rezoa, e për me gjithë qefë, dhe nuk më duket një gjë, kështu të më dhe një gjë. Ata i kam pasur në rinjë në time të ershme, kër botova për të pasë sa poezi, më duket vetja me kra. Një për i matë me ka edukuar, edhe ime me për i matë me më ka edukuar me, ti thuash, në një mënyrë pak më te për autoritare sa shduaj. Për të ishte vlerë e madhe, modestia, thjeshtësia. Shui që, gjithmonë, për më lezon të artimet, që bënim në shkollët mesme, edhe më bëndit sa vretje, se edhe i vetë i shkruan dhe këshim, ka bëtu një dy libra, me këtime nga lukë në nësëna shumëtare. Edhe, aji, qishte gjuhën, qishte të bënde me gjuhën, më rindet e koka. Edhe ku frisja, që këptinë një rabjo? Njëherë më kujtojtë kështë bërë një artim, e punë për shkrimi.
Në që të në temë në zysha, në suesja, edhe do përshkruanim, se artimet që qimë përshkruase ose lavdëruse për sistemin në fëqi, politikë, komunizmë, rrëtën e rëshimtare, tjetër. Dhe më kështë dhe një fjali që edhe fjit e barit shkërqenin, jo, kishin një shkërqim të veçantë. Pia barit ka këshyrim të veçanë, ku e ka veçanë? Një lule, po? Ka, po. Një pyllë, ku e shëmë nga larkë, që... Po, një fije barit ka këshyrim të veçanë? A këtë e provar, më thonë. E oqja, atë, ma dje, me regullo me mendimin të timeti, timati, ma dje dhe bari, në barë, herë vënde vënde, shkërqente një pikë vese. Shkërqente nga djeli binder e dhe. Kaj që më rejoj ma. Ska shkërqente. Me kishe një shkërqim të veçan. Fja bari shkërqente në një njërë veçan. Pasaj vajta në Fransë, atje e pashë si që krijim të rria e vërtet. Këmësova që Flauberi e lezonte me zëtë lartë vepën që kështë shumë e vetë. E pasere, e të të rrgjosh, mirë se syri i lezon, po, muzikaliteti... Italitë në gjallë që të bërë ka një muzikalitet për të qanë. Po, po, ndaj ka të bëjle sinë. Unë me ka marrë të edhe nga Flope, po me ka marrë edhe nga këta, nga Claude Simon. Claude Simon është një, ka marrë shumë një Nobel, ka dhënde dhënde ka pjali shumë të zjatëra, sidomos në fillim dhe në fund të librit. Në një nga libra dhe të ti e ka përdorë të teknikë, e ka përdorë edhe Ismir Kadereja. Edhe unë, po pak, jo shumë të gjatë asë, e kam përdorë në një libra me tregime. Në 2-3 tregime, hap një klap që në fillim edhe mbyllë në fillim, dhe në fund hap një klap në fund dhe mbyllë në fund. Profesor, gjithmonë jeni shumë i kujdeshëm për të parë mirë botimet që keni në duar. Tani më... që keni dhe një farë moshe, pjekuri profesionale, pa tjetër që po, tashmë që edhe shkruani, sa i kujdes shumë jeni për botimet, sidomos për përkthimet sot, edhe që shini në to, se shpesh herë gjejmë gabime në variante të ndryshme librash, të së njëtit autor, flasim për përkthimet në Shqip. Shqia, njësit kujtojnë, dhe vazhdojnë akoma një, kujtojnë që mjafton të dish një gjuhë dhe je përkthys. Si qka që mjafton, mendojnë që mjafton të dish shkrim e këndim dhe je piktor. Si qka që mjafton të i biesh gitarës, je këngtar dhe je gitarist. Ka njerë që mendojnë që mjafton të në këngtar, po mjafton të bësh diçka dhe me argjil të bërë diqka dhe je skulptor. Që të thëmë? Janë të lirë njërës të të mendojnë të. Tani, në tërë botën vjetër e kjo, që një artist, Gina Lelo Brigida, ishte aktore, e shkëllqyër në Itali. Dhe dhe të mërë dhe me fotografi, të ndë fotografi. Këta të një qëhet, ka është tendencija përboqme, jam artist, sotaj, dhe më dhënë, jam, të zemë, aktor, jam dhe piktor, jam edhe, shu, mere me lullet, mere me lullet, bëj lullet, bëj lullet kështu të gjalla, bëj tufa, e mund të tishes, qëpa. Disa profesione, jam profesione ndryshme i tonë, pa, për tendenëse përboqme. Dikur ka qenë shumë në ndara këto, dikur, në vëndet e zhvillua ishë në ndara, pa. Viktor Hugo ishte gjigant i letërsis, poet, dramaturg, romancier. Po të shkosht e kë shtëpia muze e Viktor Hugo, të shef që ishte në kapi, kanë varë në përmurë atje në Fransë, kanë varë edhe pikturat të Hugoit. Viktor Hugo gjithmonë silësojt, asë në silësojt se e njojnë njerët. Nuk e kur nuk thonë piktori Hugo. Kaq, Viktor Hugo ishte senjor. Senjor. Nuk e di, mirë, dakord.
Dhe ishim sa një burë i zgjuar, dhe po mirë, dhe akord e kuptoj këte, këtë drejt. Artista që gjë njëri e që më vetin artist, për të njëri sa krejon t'i qka, që ka, po, sa regula estetike, që është e interesohet në një farë publiku, më mirë të merën me, të kujtojnë se në artistë më dhejnë, se sa të drogohen. Merën më mirë, energi që kanë, ti konkretizojnë, në vepra, që ati duke në trare, mirë pa, përsi një popull, kërë thotë një shqiptar, shqiptar shumë një orë, thotë, ne nuk jemi popull shqiptar, ne jemi popull shkrimtar, di shkrimë e këndime, gjithë shkrimë. Mirë të shkrojnë, është terapia jo, është katarsis, një të tipi, në përmjet personajëve tu, projekton vetë vetën të personajë, edhe kjo është një, kjo dhe njërë pavetishme, është një lehtësim. Më mirë, në të shkrojnë, shumë mirë. Jo, ka që bëjnë shkrimtarë, në Fransë për shumë ka një gjë, ti që një libër në një shpi botuse, ata e marin, libër e ke shkojë, du të botosh, e rezojnë, kjozë nuk vlenë, si pas kriterë të repta, ata të thonë me shumë mirësjellje, dhe diplomaci, ja, në, ju kërkëm ndjes, e rezojnë vetë për në tuaj, por ne nuk botojmë libra të kësaj natyre. Të frike pata unë, mos më thoni, kur bëtova, kam bëtova dhe një libër në Francë, kam shkuar drejtë frëngjisht, edhe është kujtimin e një përkëthysi. Ata që e morën, shpja bëtuse, më kështë angë të më thonë, zbën, ose e zbën, po, nuk për, nuk për, bëtoj për një. Por, dhe më dhëmë, funksionoj, se përkëthysi, kam përkëthyre për, e ndërrojën kam përkëthyre për libra dhe materialet të partijës punës në për kongres, e kështë edhe një nga brënda Shqiprinë, edhe komunizm shqiptar, edhe e ura theqin të kjo, të këpi. Por, ka nga këta të njëmë, që kanë një, këthemi në Fransë, shkuar një libra dhe qojnë një shpi bëtuse. Aty bëtuse shqep që ka diçka, atërej, ka diçka, por nuk është tamam letërsi. Letërsi. Ai lidhet me autorin, dhe do zotri, libri juaj ka këto gjëra interesante. Por nuk është letërsi, sepse ju nuk keni bërë shkollë, ose i gjeni gjë. Edhe ne ju propozojmë këtë. Doja çojmë një atyre redaktorëve tanë, ta shikojnë, dhe në qëse ka thelbi është i mirë, i shëndetshëm, i frytshëm, ne i përpërzem kësho, do të rishkruajmë librin, por kjo bënë kaj që euro, 10.000, 5.000, 20.000, ky autori arshëm, ka rase që e pranëm këta. Jo vetëm e pranëm dhe e botohet, që, por e merë botimin e shef edhe krason me dërshkrimin që e ka në kompjuter. Dhe shikon që ka shtuar, që ka eqër, dhe ka rase që bëhen shkrimtarë edhe në këshu. Botojnë dy libra në këtë kusht, që ti kusht i redaktoj, ti i përmbysi fare, shu, edhe përsa e marën vetë krasojnë librin, atë, librin e botuar, të redaktuar thellë. Edhe ka që bëhen shkrimtarë. Pa në këzë thotë që ashtë gjitha ta që këtu kanë endjen vetën shkrimtar, të kërkojnë të ashtë ku do në përbod, të përkthej dikush e të redaktoj një shkrimtar botuese, që të qënë shkrimtar, shqiptar, botuar në Francë. Profesor, kohë të fundit flitet për një krizë që ka mbështjellë kështu, po them, gjithë tekstet, libri në veçanti, një krizë që e ka bërë pak të largët lexuesin. Si duhet gjetur një urë komunikimi për ta bërë librin më të afërt me lexuesin sot, nga se dhe teknologjia ka ndikimet e veta dhe rrethana të tjera patjetër, sociale, politike e mëtej. Dakord, po, kjo nuk formalizohet kështu. Domethënë, ta afrojmë, nuk ka detyra shtëpia. Po përpoj që
Partia e Punës me Realizmin Socialist. Duhet shkonim që të kuptonin, shqiptarët ta kuptonin dhe Bariu më i largët. Ja, më shfuksionon kështu. Ja. Kjo është bile, duhet jetë, nuk e di, duhet pak si biznes, që të shi të fitojmë sa para, ka njerëz që përkthejnë për të fituar para, nuk jeton shkrimtari vetëm me para, vetëm me shkrimit e tij. Nuk jeton as përkthyesi vetëm me të ardhurat që ka nga përkthimi i librit apo një libri. Nuk jeton, jeta është shumë e shtrenjtë. Edhe të shkruash, të përkthesh me shkrim flas, është një punë sizifiane, midi sizifit, të del shpirti. Të del shpirti. Ai sa ka edhe unë një herë pas here, kur më thonë, kam një libër për të përkthyer, po thashë, po, ta shoh një herë. Më përpara merë, ja përkthej, s'kishte. Pse, e pa që a ishte, më erë shave me botusin. Botusin më propozon të një përkthim, një libër, më ta shoh, ta lezoj libër, më të shoh. Edhe, lezoja si lezus, në përkthim, po të në qëse, po ja po interesant është më përqen, e lezoja si me lapsë ndorë si përkëthys, ku do kemë vërshësi, këto anësh, në shenë. Pëse përkëthimi në dhete, ku kështë terma teknik, mjekësor, për mjekësin, mere një shok për mjek. Për bëjë fjallë për torno, për makineri që për këtë në detaje, një shokën tim inxhinjerë, në të redha. Terma shkollorë, si thotë mësusë, si se në një libër për që të dekur vajza një shqimtare edhe për një libër. Si ishte procedura varimit e këto gjërat, se të më ceremonia si bajt, që shtek, është torturë, të përkthej sepse, e ka më letë të shkruaj vetë sa të përkthej. Se përkëthimi unë do përkëthej dikë nga gjuha ti në gjuhën amtare, time. Dhe duhet të kështë jetuar të pak të në sa vite ja shtetit, që të kështë pari si zhvillohet jeta. Kjo të përgjera më të vogla. Unë e dita shiko, ajo e odhë i karfisën, ojë i karfisën dhe odhë. Qa karfisën është kjo? Zbukurimi apo flokësh? E si e thotë, si duhet që karfisa e flokëve? E të futë, e të kërkojë, në bërë fjallorë. Do më në telefon miqë të mjë, ose mi kishe që kanë qenë në Fransë për një kodë gjatë, ose në një mikë me internet, me e-mail, dy miqë fransesë që kanë në Fransë, si i thonë ju kërë ndodhë kjo gjë. Nuk është kolaj, nuk është e letë, sepse është bota një tjetër, ti futësh në bota një tjetër kërë përkëthejmë, edhe të është e këtë, ti duhet të apërjetosh atë që të ashtë, plus, kjo është kërë, po plus të gjuhën e ti nuk e di si që di gjuhën në amtare. Përkëthimi është direfiku torturë, duhet jeshtë... Po, ashtu është dhe mundimshë, por puna është që është një qikë, duhet jeshtë një qikë, të pranosh të shkruar, të përkëthesh, që është dhe të shkruar është një kohësisht, ose të shkruar është një gjuhën tënde, është një qikë, si qua t'jo, ka një emër, dhe është tipë sindrome. Ti, e thosë e Jusuf Rioni, këtë ministri ma, dhe vetat kokona. I jipte, Jusuf Rioni, është, aje e përdor të termin, dhe... E këndër të e sadizmit është mazoizm, është mazoizm, dhe më në ti kënaj e shkërëvuan. Kënaj e shkërëvuan, jo, kënesia do vijë, masë të kështë vojtër mirë, vjenë më pasë, të ke vojtër më, kështë është mazoizm, është kënaj e shkërëvuan. Vojtë e ambël? Jo, gjithmonë e ambël, jo, se gjithmonë e ambël. Vojtë e ambël, a pas përpunimit, a i përpunim të mërëshpirtin. A përfundimit, përfundimit. Po, mirë. Shiko, kam kaluar kohën në entuziasmit fëminorë. Fitova në konkurs, artimi im u sitësua i pari. Ose në konkurs matematike, unë dole më i miri. Mirë po, është mikrop.
është virës të dëshira për të shkruar, qoftë duke përkthyer, qoftë duke shkruar në gjuhën tënde anëtare. Profesor, pas libri që tani më lexuesit besoi e kanë marrë një pjesë e mirë atyre që u ndjekin me ëndje. Çfarë do të sillni për lexuesit që do ta presin së shpejti, një përkthim apo një tjetër projekt letrar? Jo, nuk kam më projekte tani për tani, se doli ky, do marr frymë. Por disa po jeni pushim. Po, pushim. Shpresoj, po. Nuk e di, nuk jam i sigurt. Që patjetër do urem të shkruaj. Edhe për lezoj më pak, është e loshme. Por, lezoj fjallorës. Hap fjallorën, e lezoj. Fjallorën, më përqenë, lezoj fjallorën. Këtë e kam dhe nga Franca, kërë thirën Baudelaire-in, po e që më një orë që në të shërët në metë. Një shkrimtar që quaj baba, që quaj shefi, kreu i në shekullin 19, Teofil Gautier ishte shumë njohur, që babai i letërsisë. Edhe i quan Baudelaire-in, po edhe i shpozuar sa poezie, që e ishe fitur mirë nga kritika. Dhe? U takua me mjeshtrin, Baudelaire-in, dhe mjeshtri i madhë të filo të i thotë, i bërë një pëtje. Zotri, a i lezoni fjallorët? Është gjua atje, është gjua. A ti shef, se si gjua, sa e pasur është gjua Shqipe, unë kam parë, sa e pasur është gjua Shqipe. Sa e pasur është gjua Shqipe, është krim kundër kombit, ta globalizosh. Mësoni anglishtën, për thorur anglisht, për shkur anglisht, po jo për të më vjellë, për ta vjellë, anglishtën e Amerikës, si është e mundu, deri të melodia e frazës, imitojmë atë. Djali im me autizm, kishe një edukatore këtu, kishe Shqip, bukuri, e mbirë, kishe Shqip, kuptom Shqip. Kjo një gjithë duke bëbruar, që kam jetuar në diku avrë babrojt, gjithë duke kërkuar në internet, gjithë një tip trajnimi, staj, po, në Amerikë, një muaj, dy muaj, erdi, pashe, kur ishte me djarën, kur e thriste e gesin, gesi, eja këtu, hajde, se erdi babi të të marje, eja, po të thët babi, hajde, këshu, mirë, gesi, këshu kanë, gesi, o gesi, a vinda, kur e gjende, gesi, të lutën. Kështë e marë, po pra se i kanë Amerikanës, jo në këmëzho shtetë Amerikës, po këshu e edhe përzirë me, nuk e ti, me qikë Shqipa, jo, dërë gesi, në kohë që është të eshë, gesi, po gesi, hajtë, se erdi bërë, hajtë. Jo, po kjo është në nivel komtarë të shi, aha, po gjestet, po busjes janë edhe të kështë të të medjave, të medjave elektronike, do qeshim, do qeshim. Qeshja bëhet mjërë tildë që ti qesh për tregoj që i këdhëm dukur, që deri të këdhëmët e pjekurisë, shqyët goja këshu. Ajo, deri, është bërë refleksë është i, të këto prezentatore, prezentuazë, në të e ta, pa. Do qeshim dhe këshu, deri në punë fare këtu. Nuk po flasim, më falë, që të shtrova buzët, për ata që i transformojnë buzët në salqiqe. A, të lutëm, dere këtu. Nuk po plasë, nuk po zhvres më por se mjekra, a? Respektoni natyrën. Në natyrë, i ka bërë gjërat mirë, por njeri o modern për shkatorën natyrën. Natyrë shumë. Profesor, unë i falenderoj shumë për këtë bisedë, janë gjithmonë kënaqësit. Nuk ka gjë, janë gjithmonë kënaqësit bisedat me ju, edhe uroj që të jeni mirë me shëndet edhe të takojmë sa më shpejt, se vazhdojmë ftesa ime për të qenë në ODO në Syri Televizion. Mirë, faleminderit, do bëqmos të ta plotësoj dëshirën.